I njohur si një nga pesë shtyllat e fesë islame, ka nisur muaji Ramazanit. Besimtarët muslimanë të gjithë botën kanë nisur sot muajin e tyre të shenjtë. Gjatë këtij muaji të bekuar, besimtarët muslimanë mbajnë argjërim, duke kryer një nga pesë kushtet e fesë islame. Në qytetin e Durrësit janë të shumë besimtarët muslimanë që kanë nisur ditën e parë të argjërimit. Imami i xhamisë së madhe të qytetit, Ervin Qylafku, tha mesurimesh se duhet të jemi falënderues ndaj Zotit që na krijoi mundësinë edhe për një argjërim tjetër këtë vit. Qëllimi i agjërimit është që njeriu të jetë i përmbajtur. Dhe ky është thelbi dhe filozofia e tij. Njeriu me të vërtetë përmbahet nga të ngrënë të pirë dhe nga të gjithë kënaqësitë e tjera të kësaj jete, por thelbi i saj i këtij aktiviteti shpirtëror është që ai të përmbahet, të përmbahet undimeve, të përmbahet veseve, të reformojë dhe edukojë shpirtin e tij, solidarizohet me njerëzit që janë në nevojë, të edukoj veten e tij nga veset, nga egoja, nga madhështia, nga vetkrenaria etj. Me urimin e tij për besimtarët, imami i thekson se është për të vlerësuar fakti se çdo vit shtohet interesi i të rinjve. I uroj të gjithë besimtarët gëzuar dhe për shumë vjet muajin e Ramazanit, muajin e bekuar. Zoti i dhuroft fat, lumturi, begati dhe jashtëpërblef për sakrificën që bëjnë. Qoftë një muaj i mbarë i begat për të gjithë besimtarët.